A jeni gati me mbrëma shqiptar, mirë se erdhët në Përputhen. Gota Çuna, dua pak më shumë energji se para se të vija në program më la bateria e makinës. Vërtet kam nevojë që ju të paktën t'jeni të karikuar sot. Tu jemi. Okej, okay, mund ta bëjmë këtë gjë. Për hir të Përputhen, hajde një duar të tjetër. Edhe pa. Bravo. Neda dhe Aulona në gjithë madhështinë e tyre gati për dhënë opinione për gjithçka që kemi përgatitur për ju sot. Unë dua që të kalojmë menjëherë në temë sepse jam e bindur se edhe ju nuk po ju durohet, edhe ju shlodhur koka me muhabete të tjera. Kështu që futemi direkt në temën e Përputhen, ajo që ka ndodhur javën e kaluar ka hapur shumë diskutime në studio. Vedati, unë filloi të krijonte një raport me Roelën, që në fakt duke një raport shumë i këndshëm, por me të drejtë nga ana e Albës pati disa pickime, do thoja unë, për të përkëdhelur prapë, po pak, por ishte më shumë një sulm i hapur për Roelën edhe për Vedatin në këtë rast. Ajo që dukej se nisi mirë filloi të prishej pak nga ndërhyrjet e Albës, por edhe nga një dëshirë e Roelës që sërish me të drejtën e saj, zgjodhi ditën e një takim me Buçin. Vedati u fut në aksion dhe bëri diçka që më sa duken Roelën e lëndoi. Nuk e di a e lëndoi është fjala e duhur, por për të thënë mërzitur është e saktë. Pastaj Vedati bëri një surprizë tjetër të papritur në studio, solli një buqet me lule për Albën në mes të takimit të Roelës dhe të Buçit. Ky ishte një shpjegim pak për tac në fakt për të shpjeguar çdo gjë që ka ndodhur mes kësaj treshëje, ne da bie dakord. Absolutisht, unë avash po mendoja që është novel indiane, po ka ndodhur vërtet kjo gjëja që ti po shpjegon. Dhe duke qenë se e di çfarë ka ndodhur, ti the shumë shkurt. Po, shumë shkurt. Po sepse ata e kanë parë Përputhen dhe e di shumë mirë çfarë ka ndodhur. Tani do të bëjmë diçka, do të ndjekim një insert që për të ndihmuar pak edhe shpjegimin tim për tacë dhe për të shpjeguar atë që do të thoshte Neda, ju mund të shikoni më mirë se çfarë ka ndodhur gjatë javës së kaluar mes kësaj treshe ose katërshe nëse mund të fusim edhe Buçin në të, dhe pastaj do të kemi një përballje të Roelës dhe Vedatit. Oh. Round two. Mirë, ti Vedat, ke në një koment? Kam shumë komente. Një mbëjt, luta. Spedit cëllin me zgjedhë, prit të kopi një shtë. Po që ditë në me vetë vetën se Rejla ka orë me qëllimet sakta dhe që ma dhatë mullën pas ka helmue se ko ka koni mashtruse. Po. Se ko ka koni mashtruse. Ka pëlqyer takimi jon? Më ka pëlqyer. Po s'është thënë që nuk do t'i jap edhe një shans dikë tjetër un. Theve diçka që ndoshta unë dosha me kriju. E shef si është kur vjen fuqishëm? Pse kisha frikun? Se dha jo tërë fuqishëm. Edhe shi çfarë ndodh kur vijnë gjërat fuqishëm, në të shumtë në rasteve. Tani e kupton ti frikën tim? Kupton ti frikën tim? Kthejna. Vesh me të kancu që unë e veproj. Për gjestin shka e bona, du të kërkoj falje përfundimisht se jam sjell keq. Jam sjell keq. Po i bi për shmanë, ti ishe një person që të shka erdhe të une, edhe ja prishe një person që të shka kanakon shumë ma esin tjertë se ti, se ti nuk kanakon esin tjertë me mua. Ti erdhe për shme qëllim për të shka për mua. Jo, se une kceva e mura gudzimin me të kalëtu që une gudzoj me potise, mi aprish dikuj që pas ka pas qëllim me shumë felta për mua. Si? Për shkom brapë që ti nga erdhe. Nuk e prisa kur nga Vedati këtë gjë. Po ofendume. Po ndjeheshin në vlerësume. Mashkulli, as dua të komentoj. Komentoj e jesh. No, I'm okay. Unë ti e di që jam hakmarrës. Mu po më vjen shumë keq që ti mbas e mashtron mua. Po më shumë keq. Po shikoj mashtrimin tjetër. Po më mashtron ti. A je ti tamam ajo? Për çfarë qëllimi kjo këtu? Nuk jini femër sikur qerat. Ti më ke mashtruar dhe pik. Edhe do të më të dalë të jem të tjerë, si të thotë ti. Ti më ke mashtruar. Me sa më në pak. Po më ke mashtruar. Po më ke mashtruar. E kuptove gjestet e mia që i bën ndaj teje? Jo fare. Ti më atë që më ke thënë kush je dhe më atë që tregove, dole totalisht
Nuk e di. Më ke mërzitur shumë. Po nuk mundesh ti më kohë mërzit me dhe me më thonë këtë fjallë kurse ti e qëki person që ashka e thot nuk je. Nuk mundesh me ma thonë mund. Ku e shikon ti ajo që si? Unë e veproj... Ku e peti? Unë veproj mas veprimeve tua. Ku e peti? Për kanë kjo artë të? Okej? E gje shumë ka bimë vedatë. Edhe gjesti që ishte... që e bona ndaj Albës nuk duhet me të lëndu e ti e. Ma janë shë... Ti kaloni këtu para meje dhe më the mua këto do ishin për ty, po janë për Albën. Qa është ki koment? Po është koment me të kalëzu që ndoshta janë prej gjestit tanë që e bonë në takim. Pse shikon andeti, po flet me mua? Po flas me tyje. Po pse shikon andeti? Se janë të fullën. Alba, të lutem. Të lutem. Vetëm ty të po të gjojmë. A, po mirë, ke dalë me vedatim, se më të gjojmë. E, po pikë është, mos falë mërë paveshje, si ato miza që s'të lërë në hatë. Ka qef me intervenuar, ajo në shkë. Pikër o pas e kisha fare me ty, unë e kisha me vajzat këtu, me ju me se kisha. Me këta shesh, zeri jod këtu acarus. Po, dihet se më shumë simpatizoni mu se sa simpatizoni njëri tjetri. Po, po, unë të ka marrë për vedatin, me që do je përgjigje ti. Ka qef me intervenuar. Të them lënduar është fjalë madhe, por mua më ke prekur, me gjestin që bere. Po. Sepse do lej kundër ti nga i që po thua. Dhe gjithkos ma hef mua fajnë, sikur do dalun e kundër ta. Ta spjegova 30 herë që tonat thash të paktën. Ma shpjegon edhe 31, s'po e marr. Okej, edhe 60 herë po ta shpjegoj. Okay, thash të paktën, mas ditit takim, ti ke drejtë me dal me këtë çunat. Po. Më prap pas kena veç me mur, më më thon vetat, po du pak me mendu për këtë çastin, po du me mendu edhe ti me të po pak çish tu sillën me vajzën pyqje, edhe un po du me dal me dikan. Po jo ti tak tak me ndryshun si sot si nesër. Nuk është ndryshim. Se të pëlqeu ty nuk është ndryshim. Qish të më pëlqev muhe, edhe unë të nati me nejt me të këshirë ti, aty të dollë me njerëzit qërë, edhe unë me nejt, qish po. Po dhe unë kam këshirë shumë gjerë që ke bërti. Që kam bon, unë e logarisë kohën prej kur ki ardhë, nuk e logarisë kohën maherët. Edhe shumë fjallë i bukur ashtë maherët, unë e logarisë kohën me ti, edhe shifët se derit... Unë e logarit akon, që kur kam ardhur këtu, derin atë moment që ti bre gjestin me lule. Po gjestin me lule e bona mas veprimit tanë. Edhe mëse mbroj këta është fakt. No. Ti plus me këtë gjest dush me thonë në regull e pas ta meritu që me ma bon këta na. Të themu falemderi ty që bleve lule pa, për Albën. Po, pra. Të themu ty falemderi jo, që... Jo, falemderi që ta qova me kuptu që ne nuk jam një djallë që i lonë se inët apështasi. Ti e një djallë që thua diçka tjetë dhe bën diçka tjetë dhe ma vërtetoka. Jo, ne bajnë diçka tjetë dhe shka bën ti. Nuk e prisa nga ty. Edhe më vjen keq, po në ta kam thonë edhe ti e din, ti në që thut kam pa. Ti e di si e do, ti e do të bledhe unë një bluz tjetër buqi tani, si shta bërë jalba ty. Po, bleja, do t'a vjesh. Po, këshu e do ti. Ajo është mas veprimeve të mia. Kshu e doti. Po ajo është mas veprimeve të mia. Po pra, mas luleve do i çfarë size ja buçi? Seriozisht e kije? Po. Kshu e doti. Seriozisht e kije? Po. Po bane. Do të qeshësh pak ande. Jo. Po do të flasësh këtu. Po duam të them çka po duam të them ndan. Ha, qesh pak. Qesh edhe një herë. Bravo. Është një fjalë thonë gjuj një herë vras di sorra. Nuk marr vesh nga këto terma, mos më. Si me thonë, mos më bëj okay, confused. Ishte momenti jo i duhur për mi kërku falje vajzës. Ishte momenti i duhur për mu mi kërku falje e me të lëndu tije. Ma thjesht nuk e dish me spjegue. Mua më vjen shumë keq që kam dalë me ty. What? Yes. Ma ke hargjuar kohën. Unë ta kam hargjuar kohën. Ma ke hargjuar kohën. Më vjen shumë keq që dola në takim me ty. Mos e fut kot, më qenë sigurt. Kisha njohur ndonjë tjetër për ato kohë. Kisha njohur ndonjë tjetër se sa ty. Po ti pram fjalët e tua kimera, shkoj të folën. Kisha njohur ndonjë tjetër se sa ty. Po shkoj të folën, ai të di çka të folën, ç'i shkëj argju kohë. Kam argjuar shumë kohë. Po ti di, shumë kënaqë të thon ç'i argju kohë. Shumë kohë. Madje ata arushin merre do ta hedhën kosh. Jo mos e hedh. Do ta hedhën kosh. Jap ndonjë tjetër. Do ta çaj kështu me thik, do ta hedhën kosh. Do bashkë. Ja është hakmarrje. Jo fare. Po. Ç'a ta mbajon? Se sa lëndon ata, më lëndon edhe mua ndoshta. S'ke fare ndjenja ti të lëndohesh. Ku ke ti ndjenja të lëndohesh? Po s'ke dhonë për mu lëndu. Du shesha e femën që me më dhonë ndjenja për mu lëndu. Ti shumë mirë, shumë mirë, ti shumë shumë mirë me mua, ai shumë shumë mirë me mua ti. Po, edhe ti, çka po folsh? Kush do të folë? Roela të folë, kush do të folë? Po ta bëj pikën Roela të folë, kush do të folë? Po ne jam. Jo, Roela është. Po shkaj të folën. Po ti po më të dal nga vetja mua. Po çish ka vetja, po shkaj të folën, ai të di çka të folën. Si unë jeve ti ku bleve lulet? E ti ai çuni që ti të puthë dhe të lapin akullorën, çka mendoj unë? Edhe më pse ishte shishme. Ishte shumë e mirë edhe momenti kur ja dhurova lulet e ti tum po këtu na. Okej, edhe momenti, oh, ha, zoti mas. A jeti ajo femën që ke ardhur për mua këtu na? Mos e ki publikun, ki njerëzit edhe ki vetë vetën. Se ti mendova, njerëzit gabojnë. Shqyrë zotit mësojnë nga gabimet. Atëre fjallën që ta thash jem ashtru se ti sot pe vërtetën? Nuk jam ashtru, se unë jam e vërtet, unë po të them troq ty si po ndihem në këto momente, ty të pëlqen mirë, së të pëlqen, blinoj tuf tjetër me lula.
Po tur duhet me torë me ma thonë këtë fjallë mu shona. Se së t'ka hije. Bravo, se ti e femën me vlerë. Unë kam vlerësu për femën me vlerë. Të thash, shumë falem derit, shumë falem derit. Ti e femën me vlerë dhe me ma thonë këtë që ti ke hargju kohë për mu, e? Pa. Ti duhet me torë turp. Ta them prap. Kisha njërë ndojnë djallë tjetër që ishte super djallë. Dhe dëshiroj shumë. Atë që bën, atë që thot, atë që bën, ma realizon mua. Po do të qesh shumë. Ku do e kërkoj unë? Duke fikur në ndonjë ëndër do të dal. Do të shumë vonë, në ëndër kam me dal. Thjesht ndonjë ëndër. Vetëm në ëndër kam me dal. Se s'do e kesh mua atë na fok me dal ndoshta me mua. S'do e ke mua apo s'do e kesh ti? Ti s'do e kesh. O zotri, ti më lëndove mua, nuk e ble lule tjetrës. Po mirë. Ha. E shesh ka thove? Po. Vesh po ta them që do e kërkosh atë kohë me mua. Nuk do e kërkoj fare. Unë e veprova mas veprimeve tua. Nuk veprova unë që ti je këtu edhe i kërkova fale pat po ti atë tu puthën me çunin pyetje edhe tu hanga kullore. Edhe tu buzqesh. Edhe unë qish me mora tana, ti dush mu bon krenare me thonë, e pas nga lëndu, se pas ka pas dishka. Për dhe a imë pa për këndije mirë, unë qish me bërë ti, u që ndro problemi. A? Po. Edhe s'ka problem. Ja. Edhe unë e menet atina si stup. Pa mas ja fut këtë pash Allahin. Le e pash zotin më... Nuk jam Amerikanën e ndoshta, ndoshta Amerikanë të pranojnë këta, unë jam halaf shatar. Unë kam ardhur për bu shqiptar, se kam ardhur për bur Amerikan, se rria Amerikë pra të punë. Sillu mirë me mua. Nuk dua të sillem mirë me ty, madje. Fare, no. A se meriton që unë të sillem mirë me ty? Sillu mirë. Mm-mm. Sillu mirë se kemi kërku këtë kohë. No, nuk do të kërkoj fare, ta garantoj unë ty. Sa rëndësi. Në rregull. Nuk do të kërkoj. Okej. Çfarë të kërkoj unë? Një gjë që do më mungoj mua nga ty, ma thuaj pak. Një gjë, të lutem. Gjithsa se njash me. Vetëm ja dua, vetëm ja dua. Komplet unë. Gjendot një, gjendot një. Gjendot një gjë. S'po gjendot. S'kam se komplet unë kam të munguar. Oh my god. Vetëm ondër kimë mbaj. Oh my god. Nuk po gjej dot. Aroma ime, sytë ime, busjesha ime. Aroma i ku fare. Po, po, ajde lë dalë u këtu vetë. Ma, këtu më sfutë. Fjallë të mija. Stop, stop, stop. Shikimi jam. Ma shko shtruse. Ma shtruse. Gjesa edhe ma shtruse dhe të mira dhe të këshia. Po, që shgënjenti, vetëm është kanë të gënjenti. Gënjisha të mija, kitë kanë me të mungoj. Shko më dhe që të sajtë. Atere, ta kem këshu si screenshot këtë pamje në të dyve, rojla që kërkon logari, këshu dhe vedati që ka të busjeshen e ndyrë. Ti vetat besoj e kupton që nuk hynë në listën e të preferuarve të mi në këtë program. Po para se të jatë fjallën Nedës dhe Aulonës, do bëj një parantes shumë të shkurëtër. E para më duhet ju them që Roela ka zgjedhur të mos dalë me asë një djalë tjetër në takim këtë javë, prej situatës që ndodhi me ty vedat, sepse vërtet ka qënë e prekur nga gjithë dinamikat në studio. E dyta dhe pasaj Neda ose Aulona më korrigjoni nëse jam gabim, nuk e di dhe pse si që përmënda vedatë nuk hyjtë të preferuarit e mi, por a kishte kjo përbalje një ngacmim flirti të fshetë që mbase e shojmë në filim të një raporti apo jam unë gabim? Vazhdo, Neda. Jo, nuk mendoj që je gabim, mendoj që sigurisht që mes tyre ka një loj flake që është ndezur. Thjesht është një cik mallkimi i vajzave në këtë program kur dalim me vedatin që nuk e deshifrojmë dot se çfarë do vërtet ky djalë. O vetë ti je një lloj, ti është e çuditshme, s'kam parë ndonjëherë njerëz që thjet një kombinim mes Gjasulos edhe Tirkës Olgës. Je vërtet një kombinim i tillë. Pra Gjasulo që ishte siç ishte dhe Tirka që ishte shumë herë më i avancuar se fshati ku jetonte, je ti na ka ardhur, janë përbashkëta të dy dhe na ka ardhur në formën e vedatit në përputhje. Dhe njërës gocë nxjerr Gjasulon, tjetrës nxjerr Tirkën. Ajo bëhet lëmsh tash jesh këta, nuk po di më çfarë të ndjej dhe çfarë të kuptoj. A e kupton diçka do të më thënë që unë s'kam pranuar takim? Tani po marr vesh. Dhe ti më injoron mua? Që unë mos pranoj takim për ty. Po mirë, Rejla, ti duhesh me kuptu që unë kam vepruar mas veprimeve tua. Dhe ti nëse më ke këshirë mua më herët, edhe di që jam hakmarrës, ti nuk duhesh me më testu ose nuk duhesh me më provoku mua. Nuk i pëlqej provokimet. Se kur më provokon dikush, e kam si hobi si luftoj. Luftoj. Nuk më pëlqejnë ajo natë. O vetë ti je një narcis, po jo i pasigurt brenda vetes tënde. Do të thënë ti ke të sigurt që jam shumë i sigurt se nuk je fare. Ti je më i pasigurt ti këtu. Ja, Lona, jam shumë i sigurt se më pëlqejnë. Ti do të kesh gjithë për mua. Ti do të kesh gjithë mendjen tek vetja jote sepse je i pasigurt dhe do që gjatë gjithë kohës to vajza të të japin siguri. Dhe nga ana tjetër je narcis sepse ty nuk të intereson fare të japësh siguri apo të bësh diçka për këto vajza. Dhe e gjitha kjo po të kthehet në bumerang. Jo, Luna. Sepse çfarë ke mbjell
do korrësh në këtë moment, në këtë pikë, nuk mundet të rrotullohet çdo gjë rreth vedatit dhe rreth pasigurive të tua. Dhe t'ja kërkosh Aulona se dua të ndalem vetëm pak tek Roela se më duket sikur e shoh pak të prekur. Shumë e prekur. Ka gjithë prekur shumë. Roela çfarë të mërziti kaq shumë? Sepse ky nuk e kupton që unë të refuzoj që ka marrë të për qëllim këtu, dhe të refuzoj djemë të tjerë, sepse gjesti që bëri kjo më preku vërtet, dhe ti e këtu vetëm qesh. Këqa? Po me kesh është interesant, dhe më thonë, jetë ti që mu po më qënë me kesh, dhe ti dush mu vlerësu në daj meje se po më keshët. Por e ti e me probleme me ndore. Nuk kanë në qmim, është vlerësim. Ashtë e rallë me kesh dikujna. Rojlam. Nuk ka diçka, nuk po të në vlerësoj. E kupton? Në çështë ka diçka që ti s'di të bësh, është të bësh diçka të ndihet më mirë, kështu hiq dorë, dorë. Sepse ka fokusin në të rëndë. Më thuaj vetëm një gjë. U lëndove kaq shumë, sepse vedati bëri atë gjest dhe theu egon tënd dhe femërore, apo vërtet kishe krijuar një lloj pritshmërie për vedatin? Unë vërtet kam krijuar një lloj pëlqimi për vedatin, që është i sinqertë dhe ti po më heq totalisht atë sinqeritetin që un kam pasur. Jo, gabim ja. Nuk jam gabim. Po gabim i jep. Po pse se të shprehun se si po ndiem nuk është gabim. Dëgjoj. Po gabim problemi nuk dëgjoj. Nuk dëgjoj kur je gabim. Dëgjoj more, mos fol. Po jo fol se gabim i jep. Nuk jam gabim të shprehun ty si ndiem. Gabimi nuk çojmë mu shpreh kur je gabim. Oh my ti shpreh ata shka e kije, mos shpreh ata shka se ki. Pse po ma thuni fjalë till pra kur je gabim. Unë e foli se ishme shko të duhur. Të sinqert, lutem. Edhe doja vërtet kisha një përgjigje të sinqertë. A mund të më thuash, zëre se nuk është askush këtu edhe me asa mund të më tregosh një gjë tënde reale. A mund të ja shprehësh atij, po ma shpreh mua ta gjëja ai, çfarë ndjesish keti për këtë djalë? Se unë tani po e kuptoj që ti paske ardhur vërtet vetëm për këtë djalin këtu dhe ky paske ndërtuar brenda teje diçka që ne nuk e dinim që ishte. Dhe të vini vajzë 30 vjeç të thot unë vije nga Amerika për ty, ka marrë me qëllim konkret për të njohur një çun dhe unë nuk dal me askënd sepse po të pres ty, për mua është gjë shumë e madhe, shumë e madhe. Po ku t'ia thuash? Pa mund ta shprehësh ti, çik mund ta elaborosh këtë gjë si ndihesh ti në raport me këtë çunin? A qave Roela për mënyrën se si të bëri të ndihesh e vedati apo për vedatin? Në mes të gjithë këtij komenti që të bëri dhe Neda. Kam qarë për mënyrën se si jam ndjerë. Kur kam qenë në takime vedatin, ke bërë realisht të ndjem Roela e pa forcuar. Ishim veç unë dhe ti, dhe asë një tjetër. Dhe kam ardhur të tregoja veten time, zemrën time tek ty. Është shumë vështirë në kohët e sotme të gjesh një person të sinqert apo një person që nuk të ka me të futur. Dhe po qaj sepse ti më ke zhgënjur, sepse po ma fut në këto momente në mënyra që... Po Roela, se jam të ta fut, qka i të folën? Pa. Po me ndo pak se jam të ta futën, ti ma mirë që po ta thom, ata, se unë po, ti po ma thu, po unë s'po ta thom. Nuk po të njo fare në këto momente. Ani, se kurina vetë i në ndryshe, kurina qëtu i në ndryshe. Unë po të thëmë që jam një i lëndu me të pa ti, a ti të puthë dhe të të lupia kulorën. Edhe ti këta nuk pe diskuton me muë, ti këta po do me mshel, ose ka na gjë nërmolle. Për mu nuk ka nërmolle, ti a ti kuptu këta. Që për mu akon shumë eron me pa atana, edhe pse hishtë se kam këshirë në takimin. Po akon eron me dëgju fjallë që e ki folën, akon eron me pa, edhe ti këta pe muhon, si asgjë mos mu paskon. Po mos si ishte kon këtë qas. Ti po ma hedh mua fajin për gjestin që bërë ti. Po unë mas teje veprova, po nuk pe kuptoj unë që këtë. Po pse mu po më le fajton me fajin tanë, unë që ta s'pe kuptoj asni herë. O vedat. Është problem mentalitet, është problem i madh. Është një gabim që vedati e bën vazhdimisht dhe vazhdimisht. Në momentin e parë, në momentin e parë, ti je shumë gabim, je shumë gabim. Në momentin e parë që ti shikon një gjë që ty nuk të pëlqen tek vajza me cilën po del, ti gjen zgjidhje duke dalë me një vajzë tjetër. Dhe pastaj kur ko vajza ty prap bën diçka që ty nuk të pëlqen, ti shkon prap tek vajza tjetër. Dhe kjo është mënyra e gabuar e zgjidhjes së problemeve, sepse ke hapur disa porta me disa vajza dhe nga ana tjetër këtyre i kërkon llogari dhe këto që janë të pa deklaruara nuk duhet të bëjnë të njëjtën gjë me djemtë të tjerë.
Më thënë një dhe i rifeksoj atë, pse je një narcis që mendon që ti i lejon vetes të bësh çdo gjë, edhe ti lëndosh këto vajza, edhe ti futesh në një trekëndësh ku duhet të bëjnë çfarë do ti, të sillen si do ti, të japësh ti urdhrat, dhe nga ana tjetër nuk pranon asgjë më minimale, siç është të dali me një djalë tjetër në përputhje për sa kohë ajo nuk është e deklaruar. Do të çfarë do, çfarë pretendon? Shiko, Olona, dëgjova me vëmendje dhe shumë bukur ke fol, dhe tash unë po ta bëj një pyetje. Kjo vajzë ka orë për mua, edhe thot që ka orë për mua. Dhe unë, ndërkohë, jam gjim t'lutna, jam gjim shumë mirë me ta. Dhe ja kam dhënë njësi si vedat. S'ka menu për asë gjotë qeter. Unë jam moshë, këllu në prejkna dhe e din edhe ju shumë mirë. Unë, kjo vajzë, më s'ta këtë bëha gjest, ose të më kishë murë, me më thonë vedat. Po du pa ko me menu me t'pase që shje, ndërkohë du me dojnë me t'ikan qeter. Do t'isha ka ndryshe. E di pse s'ta bëra, sepse ti nuk ti ishe në vendin tim, nuk do të pyesje mua. E po atëherë prit, unë s'dola me kërkan. Edhe ndërkohë, mas pra paskina direkt shkoja për shtëpi. Se pritesha me orë dhe avant tjetër me të pa ti je. Kurse ti e bën direkt, edhe mos u viktimizo. Unë jam i gjallë, shumë sinqert dhe shumë mirë. Ti je marrëdhënia, është reciproke. Po ana reciproke. Ti nuk do vjet të më thojë mua do dilje me një vajzë tjetër. Po do të kish ta thon pasha zotit. Jo. Kisha thonën. Ani lojm zotin kuash, mund kisha thonën. Jo. Po ti nëse më kishon një sis kisha bën me kërkan. Unë erdha për ty, ti për ke pori këtu, për mua apo për Albën? Ndoshta për asnjënën shtosh. Për asnjënën? Po. Ku harxova un kon me ty. Shumë faleminderit. E dëre vet nga goja jote. Po ti bën punën me mua çashtu. Ti me fjalët tuaj i turo, domethënë me fjalët tua se di çka të thonë dhe çka të bëjë. Ti shumë mirë po e fol, po gestin që e bën, të paktën me pas kërku falje, vetat pas ta lëndu. Se pas në prit piteje, se arrimi që tona, se kam logiku këtë punë. Do të bëj një pyetje, se nuk kemi asë kohë në fakt për ta vazhduar më gjatë, do të bëj vetëm një pyetje të fundit, mund të ma kthesh në një moment tjetër përgjigje, nëse okay. A do kishe reaguar njësoj nëse Roela do të kishte dalë me një djalë tjetër jo me Buçin? Ndoshta jo. Po jo, ndryshimi ndaj teje dhe ndaj Qerva është i ndryshëm, po kisha reaguar ndryshe. Nuk gënjej, jam real. Jam real, me ti normal, nuk këta të ndrejt. Se edhe Buqe ka provoku se e di që unë e ndikoj. Edhe Buqe ka provoku pak ma shumë se sa duhet. Edhe kjo ka ronë minë Buqit, që kam i thonën? Nuk bje prej asjerit, unë bërra të që ndjej me atë ore. Si që bërra të që ndjeva dhe me ty. Po pse e bërne? Po se këshu jam. E pse tu po vjen përthu që ka marrë për ti? Bërri qik më shumë me Buqin, se ndjevi qik më shumë me Buqin. Se ti vedat, dhe gjithë saj kohë nuk i ke dhënë asë një siguri Roelës. Në me thë mos të harrojmë të ti i thua, në gjdo moment i ke ardhë për mua, jo erdi për ty dhe e pas e qaj e ti. Okay. Je ka historia Alona, princesha, unë jam princesha, do më vi princi kaltët mua, vedati princesha. Mirë, atëherë, nësë më duhet ju rikurtoj... Je nuk je princi, ti je gomari. 35 vjeç nuk mund t'i jesh princ më o gjia. Po mirë, princi edhe gomari du t'i... Ti je gomari, ku është princesha, princi, ka dhe gjanki, ti je të gomari. Vedata ma, të skutëm, ose shifa shu se e shveshe me sy, po na bëdhen e tjerë me ciklet, i shko ullu nga rika. Roela, lutem ullu të këvëndi ytë, më duhet ju rikurtoj që... Edhe pse në historitë këtu zhvillohen shumë shpejt, Vedati dhe Roela kanë patur vetëm dy takime. Po. Kështu që edhe dyshimet nga të dyja palët qëndrojnë, nga njëra anë, mbase duhet ju rikujtoj edhe historinë me fund të lumtur të Saidës, që ka dalë nga një djalë tek tjetri për të gjetur në fund personin që ka pritur tek Gerti. Kështu që këto janë gjëra dhe hapa që në përputhen duhet të kalojnë. Patjetër, të jemi sinqert, se nuk dua ta zgjas shumë këtë. Roela në gjykimin tim nuk ka asnjë fajl. Absolutisht. As edhe në përballje dhe ne harrojmë dhe nga Neda dokumenti që po bënte çfarë muri kujtuar që ne harrojmë sepse ne jemi kaq të përfshirë me programin, por ndërkohë Roela është një vajzë që ne na ka gjetur thuajse në gjysmë të rrugës. Dhe e ka parë të djalë nga jashtë, e ka pëlqyer, ka krijuar një mendim për të, mbase shumë gjëra që në studio mund të shikonim ndryshe, ajo i ka parë me një sy tjetër, më dashamirës, edhe nuk është thjesht dy takime, në fakt tani që reflektoj. Po, nuk është thjesht dy takime. Vjen Roela ka menduar për Vedatin edhe pa u përpjesë këtij programi. Dhe kur bëhet pjesë, kupton që realiteti mbas është ndryshe, mbas ai Vedati që ajo ka mitizuar nga ekrani, nuk është njësoj dhe jep vetes mundësinë që të njohë vetë një djalë tjetër. Sepse është në një vend ku mund të njohi edhe një djalë tjetër, mund mos i pëlqej as Buçit dhe të zgjedhë Arbrin, domethënë, jo më mirë po, është ka ndryshim ndërmjet të njohësh një djalë tjetër dhe një djalë tjetër të ndash një dhënë akullore, ka shumë ndryshim. Edhe ai e tha shumë qartë shkreti, po Roela është shumë e fokusuar te ndjesitë veta në këtë rast, edhe nuk e dëgjonte se unë mbaj mend, mbaj piramidës të dy duke u përqafuar dhe duke u puthur te faqet, nuk është kollaj. Nuk është kollaj. Okay, dhe unë e kuptoj atë deri diku.
pavarësisht se unë mendoj që ti i fund, dëgjoj, pavarësisht se unë mendoj që ti je i fundi që mund të flasësh, se ti në çdo takim të mundshëm me çdo gocë ke shkuar me Albën me vete. Alba, si ishte aty fizikisht, pa e ke patur ti kalaqaf Albën, edhe ishte gjithmonë elefanti në dhomë të takimeve tua me gocat. Faleminderit, Nita, që i para priva asaj që do them edhe unë tani. Dhe duke qenë se Rojela nga ana e saj dhe nga ndjesitë që i dha vetati vendosit mos dalë me asnjë djalë tjetër në takim këtë javë, ndryshe ka bërë Alba, do shohim që se ka marrë apo jo vedatin me vete, për Alba këtë javë ka vendosur të bëjë dy takime vedat. Ka bërë një takim sqarues me vedatin që do ta kemi në fund të javës, ka bërë dhe një takim tjetër jashtë studios me një djalë të ri, me Çetin. Wow. Se vendosë Alba të ftosh Çetin takim? Po, unë e përmenda edhe tek pjesa në prambasken që na pyetën për ftesat e takimeve, kur erdhën çunat e ri, Çeti ishte një ndër ata që erdhi me një kështu shumë pozitivitet, shumë grohtësi, shumë modesti. Çeti ishte ai që u interesua për mua, në fakt. Okej, okay, u interesu për ty, për ne takimin ti. S'ka lidhje me ty, Rojla, t'lutem. Po, ai ishte ai që ishte interesuar për mua, bënte pyetje? Të dinte kush isha unë? Tani zgjodhe që në vati vedatit pra nëzirë është unë, meru me vedatin, mos u merë me mu. Se edhe cilësh me vedatin, si kur e ke burë, ta shimë merë është pëse kam dalu me Çetin. Dhe biseda i në jonë ishte ngrot, por normal që do të rregoj interes për çdo femër, prandaj kam ardhur këtu, por ne thjesht po prezantoheshim dhe ishte hirja ime, domethënë, kur erdha në fillim dhe ti më prite. I plotëson kriteret apo jo? Do të shohim. Çeti, si ishte për ty ky takim me famkeqen Alba? Jo, nuk mund ta quajmë ashtu. Ishte mirë, domethënë, e prita mirë, kaluam mirë, me të vërtetë që kaluam shumë ngrohtë. Patët fantazma në takim? Fantazma nuk patëm, por mendoj që patëm engjëll. Mirë. Ndjekim pjesën e parë të takimit. Përshëndetje. Përshëndetje. Alba, erdha. Mirë. Ti si je? Si e kalon? Mirë. Këtu do të sfidoj pak me një pjesë ushtrimesh. Okej. Okay. Shohim se sa je i gatshëm me përballu për puthën. Vazhdim. Shumë, shumë i gatshëm. Kur më tha që do takojmë te palestra, okej, okay, unë ndiva pak kurioz. Pse tek palestra? Sepse takimi i parë mund të takosh me dikën ku është qetë. Atëherë Çeti do të sugjeroj një program shumë të mirë. Unë okay. vetë jam personal trainer, jam e certifikuar. Okay. Edhe do ta sugjeroja një program të Aulonës, në rast se do të kishe interes, edhe sot do të funksionojmë pak me programin e Aulonës. Çeti, ky është ushtrimi squat with side leg lift. Je gati? Patjetër. Opa. Çeti, me frymarrjen kontrolloje, me hundë merr, me gojë nxjerr. Alba tek palestra ishte pak provokuese, por jo shumë, por do të thën provokim në distancë mund ta quajmë. Vetëm shif mu. Edhe kur shkon për poshtë, ulesh për poshtë dhe pjesa e kurrizit duhet drejt drejt, se shumë njerëz e ngatrojnë e mbajnë kështu shumë shtrembët edhe thyen këtë pjesën e belit, ushtrohet shumë presion nga pesha, sidomos edhe nga tërheqja gravitacionale e tokës, edhe ajo shkakton probleme të tjera, po nuk do të zgjasat shumë se okay. e di që do mbash mend asnjë gjë ndoshta nga këta gjërat për momentin. Për momentin e kemi hu kontrollin. Afrimiteti jon mes njëri tjetrit mund të ishte edhe pak më i afrushëm. Tani Çeti, vinë ushtrimet drejt fundit dhe drejt fundit duhet të qetësojmë pak peshën edhe gjithë ritmin që e kemi pas të ushtrimeve. Ku ishte tek laptopi, do më thënë aty, më duk pak... Ok, Çeti, haje gati për fundin? Po, pa tjetër. Tani e fundit, a? Ma demonstrate, ma demonstrate. Shumë e zakonshme edhe që shumë efektive, është planku, sa ajo aktivizon gjithë pjesën e trupit. Vetëm pak, flokët i kam pak shumë, se dhja do të më prekin pak flokët. Vetëm është pozicioni që planku më besoj se e din, apo? Po. Qëndrimi drejtë.
Ok, atë do të heqë edhe unë bluzën. Se do të heqësh bluzën? Që t'jem pak me i lishën. Ja, i sekund. Po, thash doja me sfidu pak, se tha që i pranon sfida, thash hajt një sfid këshu e thjesht, se s'është edhe një sfid ku me ditë se çfarë, po thash sa me nxjerr pak jashtë atyre emocioneve të fillimit. Tani sfida e radhës është që duhet kesh pesha, se ashtu e sugjeron edhe programit Aulona, mirë po me që s'kemi pesha këtu, po bëhemi pak modest më reqetin. Hajda. E përballon? Pa tjetër. Pa? Hajde, hidu. Si duket? Kësë është normal. Ishte interesant ajo pjesa me qetin, se sa hapëm pjesën në formë me Aulonën, ushtrimet, programe, që ajo i kishte shfash në mënyrë më të thjeshtë mundshme, që tjetë sa më e kapshme për syrin nga ana vizuale, që dukeshin shumë qartë ushtrimet, dhe pash një si stepje mbrapa të qetit. Gjëna thuash për veten, për nga vjen... Unë do më thënë, jetoj në Gjermani, prerën e kam nga Dibra, jetoj atje me familjen time. Po, këshu nga sportet, keni një sport preferuar, apo? Futbol. Që jema? Futbolin, e? Po. Këshu në një hobby, ditë shka ke? Po, muzikën, mua më pëlqen e dashuroj muzikën, e dashuroj me të vërtet. Nga një herë merën vetë, kam do më thënë, një vend timin privat që... Vërtet? Po, po. Merën me muzikën, pëlqen e dashuroj muzikën, më pëlqen ta dëgjoj, më pëlqen ta këndoj, më pëlqen ta komentoj. A më pëlqen edhe njerëzit punëtor, po ti the për momentin nuk merresh me asnjë. Jo, me të thënë drejtën, puna nuk më ka pëlqyer asnjëherë, por thjesht o dash. O dash në punë si të gjithë tjerët, edhe nuk është se më pëlqen shumë puna dhe jam gjithmonë me vonesë. Këtë nuk e di vetë, unë jam personi i tillë, domethënë me të vërtetë që jam pushuar ditë rreg nga puna në Gjermani sepse shkoj gjithmonë me vonesë. Ishte pak i lëkundur te kjo pjesa profesionale, ndoshta mund të jetë edhe ai për momentin tranzit në jetën e vet që ndoshta duhet vendosë për disa gjëra. Edhe kjo më bën pak kurioze për ditur pak më shumë rreth ti. Të ndrejtë, nuk është ende në një shkëndijë, domethënë që do më ftoje patjetër në takim, sepse edhe atë karakterin e ke, domethënë atë pikën e parë kur të njeh atë çastin e parë ke pak të ftohtë, pak të akur. Së di pse ma kanë hedhë fjala shumë e ftohtë, se normal nuk shkojmë një herë ti kap për çafe ose t'ju fal romanticitet. Pra, me pak fjalë, ndoshta më shqip, po me fjalë tuaja, je tipi playboy apo je tipi që edhe si në lidhje serioze? Jo, unë do me thëmë të vërtet jam shumë serios në këto lidhjet për deri sa, sepse kur të lidhesh me një femër, mirë është që ti jesh i sinqertë dhe të dërgosh gjëra që në fillim, se çfarë sinim është ke. Unë jam me të vërtet trip të me thënë që në qofë se nisi diçka me një gozë dhe nisi për seriosisht... Pra ka ardhë për punë për lidhje serioze. Po, pa tjetër, e s'ka pikë dishim. Qeti është një djalë 32 vjeçar dhe tha që ka pasur disa lidhje, por të shkurtra. Tani, çdo kush e kupton fjalën e shkurtër në sasi të ndryshme, varet si e koncepton ai? Them të drejtën, kam shumë pikë pyetje. Çfarë shumë pikë pyetje? Se jam kurioze tani. Pikë pyetjet lidhen tashim me gjithë situatën që ndodhemi, sepse normal, këto janë pikpitjet më të mëdha që mbëjnë mu, më të mëdha që mbëjnë mu të dishoj. Me djerë së ftohta e mbyllim takimin e Albës me Qetin. Aulona do të fyë sy me qënë se janë përpjekur të dy të zbatojnë me për pikë mëri programin e në forme Aulonën. Si ja dollën? Shumë seksi. Në tre vite që ka programi që është ndërtuar, nuk kam parë goca, jo, ti ekzekutonin kaq në mënyrë sensuale sa Alba, po më habiti dhe Qetin. Si? Efekti ngjyrës ndoshta jam. Efekti ngjyrës portokalli apo efekti i Qetit që dohet ta provokoje pak. Do shohim. Po mirë, seksi s'do të thotë që është bërë mirë. Jo, Alba ekzekutoi dhe mirë sepse Alba ka hamshet certifikuar, merret me këtë punë edhe vet, kështu që madje edhe po mos isha certifikuar ndër programi nga Aulona ishte ndërtuar në mënyrë aq modeste. Që kuptohesh aq mirë, aq qartë edhe vetë kur e shef Aulonën aty normal që do frymëzohesh me i bëu shtrim të tjerë. Një gjë është e sigurt, po ti bën në mënyrë të rregull, do bën një super trup, edhe më mirë se çka. Jo, me të vërtetë që ushtrimet i ndjeva, domethënë në gjimtirët e mia, për pak sa i ushtruam, do ishin me të vërtetë shumë të mira dhe ja supozoj çdo kujt që ti provoj që nuk do zgënje. Po tjetër çan ndjeve? Ndjeva dhe disa shkëndija të vogla, emocionale. Po ato që pam ne ndjeve çeti? Çfarë peti saksisht? Atë që pam. Si për shembull? Po. Më thuaj diçka që ta kuptoj. Po, tash i ti vetë për pyetjen time që ato që pam ne a e ndjeve? Vetëm fakti që ti thua që çfarë peti për shembull e mora përgjigje.
Po, mirë, Neda, më falë qeti, do të lë të vazhdosh pastaj, vetëm se më lindi një kuriozitet duke parë materialin dhe dua të pyes pak Aulon, më tregu pak si funksionon programi. Është shumë i thjeshtë, Megi, ti je në shtëpi, në rehatin tënde, thjesht futesh tek webi, e hap nga kompjuteri, celularin, televizor dhe shef ushtrimet, i ndjek. Sa i gjatë është 30 minuta në ditë, që është shumë efektiv për gjithë edhe për mamat. Do të thënë, unë kam klientë që janë mama me nga 4, 5 edhe 6 fëmijë dhe me 3 fëmijë. Hello, përshëndetje. Kam klientë. Kemi nëna me 3 fëmijë. Dhe është fare i thjesht për tu ekzekutuar. Nuk ka nevojë kështu për vegla, për aksesorë të tjerë që mund të të ndihmojnë. Jo, pjesa më e madhe janë body weight me peshën e trupit, mund të marrin 2 shishe ujë 0.5 litra të stërviten. Shëndetja, fjalë e vërtet. Duket shumë mirë, duket shumë e thjesht për çënë vërtet. Jo, është shumë e thjesht. Duket se nuk ka një kleç. Jo, nuk ka asnjë. Jo, asmadje. Ne nënave që kemi edhe kalamajt nëpër këmbë, edhe i fut dhe fëmijët për tu angazhuar një cik se shtyn kohë, edhe ashtu si që bëjnë ushtrimin, po edhe adha ta meren, angazhohen, bëjnë të shëqërojnë për bërë ushtrime. Pjesa më e madhe kanë humbur 12 deri në 12 kile. Kjo është për... sa do të fyesja, do të thënë 12 kg ka qënë rasti më i sukseshëm? Jo, rasti më i sukseshëm ka qënë 35 kg. Wow! Unë personalisht kam humbur 15 kg. Deri më sot që kam që bëj Aulonon, edhe regjimin ushqimor kombinuar me ushtrimet janë 15 kg minus. Deri në fund të emisionit kam vendosur që do jem 30 minus. Do na kaloj të dyja vetë deri në fund. Duhet për duhet t'ja kaloj mamit tim, se kur është duke parë televizor gjatë përputhjes, shtrihet në tapet edhe ndërkohë që bën kështu sa si ushtrime barku. Shumë amatore, funksionojnë, mbledh qimet e qenëve të tapetit, do më thënë prandaj e bënë, thotë të bëhet dy të barku, po mbledh edhe qimet e qenëve. Pa mushja ime, do bësh me forma Aulonën. Mirë, tani do vazhdojmë. Shef Qet, ti... Qeti, ti e nis me sfida, edhe thua që... Alpës i pëlqen të të sfidoj, të pëlqen sfidat? Po më pëlqen. Po? Me të vërtetë më pëlqen sfidat, normal që t'jen normale deri tiku, jonë në ekstrem. Por më pëlqen sfidat njëtë. Po mos harro se unë nga këmba deri te koka jam vetë ekstrem, kështu që. Okej. Ti Alba një herë mëso. Do të pres me shumë kënaqësi. Aty kurizi të thye, mësoj si bëhet ajo squat. Nuk e bëra fare mirë. Okej, se bëra mirë për vetë e kam. Mirë, Alba. Dukesh shumë seksi në realizimin e ushtrimeve. Do të thonë dhon kur e pash tash kjo është Alba Pollozhani e pafajshme që ka ardhur ditën e parë në përputhen, ke pasur një ritë. Po Megi çfarë ti bëj këtë trupër kam, nuk është se kam ndonjë trup tjetër. Jam shumë dakord me ty. Po, po atë idealin kur ti bëre mirë me këtë gjë, se me të drejtë çeti në konfesional, thotë që do donte të kishte qëndruar pak më afër me ty. Çfarë doje të thoje ti që e ti me më afër? Më lejo të lutem ta demonstroj këtë gjë, fikse çfarë doja ti të tregoje unë Albës, domethënë që të vijë të afrohe dhe pak. E kuptoj që e ka pak situatën e ndërlikuar kohën e fundit. Do të thënë ja. Jo, qeti t'lutë. Po jo me pesha të rënda, o qeti. Jo, Alba nuk dëshiron dhe që Alba dhe me thënë me jetë nuk përshafoj. Alba, gju një këmë të mbaku me djesht. Jo, t'lutëm, jo. Të e presim do me thënë se do nuk dua që t'dalë bloth, komplet. Po qeti, hajde më ngrit mua. Wow! Yes, kjo është Roela që duon. Jam e fesh me e letu. Lutëm, jam të kalba. Please. Radhës tjetër. Alba dhe Qeti në takim gjetët një tjetër pikë të përbashkët muzikën. Po. E dinim për Albën Qeti, po për ty nuk e dinim që... Po mua më pëlqen muzika me të vërtet. Ndonjëherë shkruaj edhe unë ato tekste mia të paqarta. Ke tekste të shkruara? Po, po kam tekste të shkruara, por nuk i kam përpunuar apo shfaqur diku. Asnjëra s'ka ardhur në jetë, domethënë. Nuk, edhe nuk kam dashur, mund ta themi, por dhe nuk thjesht nuk ka ardhur koha ose nuk më pëlqejnë mua apo kanë disa gjëra që ndoshta nuk janë fiks. Po mund të konsultohesh një herë me Nedën. Besoj. Po jo, sepse nuk konsultohet dot se un kam ardh bëj përputhen se më pëlqejnë përputhen edhe bëj përputhen. Nuk kam marrë se kam talent tjetër në background, më kupton?
edhe më kishte më ka marr malli çoft. Jo, jo, m'vjen keq një sekond, m'vjen keq, nuk ka lidhje. Jo, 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 m'vjen keq. Edhe më ka marr malli. Nuk thash që ka marrë këtu të provoj muzikë apo çfarë, do thjesht domethën shpreh ato që më pëlqen jetë, ka çfarë robi ka, nuk ka lidhje ajo tash nëpër botën. Që nuk ka një. Thjesht po e ke shkuar. Si ajo që nuk ka një aspirim nga mbrapa, më do të pëlqente shumë të shihe dhe tani do e kuptoj një njerëz të gjak. Jo, jo, s'ka lidhje pa gjak, po tani do e kuptoj pse e pranoi takimin edhe pse që nga kaq kështu drejt për sa i e di kush është. Ajo nuk ka asnjë lidhje, ti thjesht domethën po i ke shkupton gjërat, unë këtu kam ardhur të njoh një gocë, ndoshta po dashni zoti e marr dhe ikit e shtëpia ime, përputhem, kam ardhur të përputhem me një gocë, ti thjesht po i ke shkupton gjërat, po mund ti konceptosh siç do ti, është e drejta jote e mendimit, ajo nuk ka asnjë pikë lidhje. Nëse unë do kisha dash, nëse unë do kisha dash, do kisha gjetur mundsinë, jo nëse unë do kisha dash, do kisha gjetur mundsinë dhe do kisha arritur. Okay, atë shpa mendon ti që dua të arrijun, po nuk është aspak e vërtet. Që jeti një bashkëpunim profesional me Albion, ta kështë bërë Alba këndon, ti shkruan tekste, do ta kështë bërë një bashkëpunim të tjilë vase? Do ishte ndjerë shumë, do ajë tekst, do volonte, do bëjë një muzikë që do e dëgjonte çdo njeri. Ditë shka më nga të smoj veshë në takim, që jeti thot që nuk i pëlqen të punoj? Jo. Edhe ja, mund të ngadjetuar çete, çdo çelizë trupit. Kam punuar, nuk është se nuk kam punuar sepse më është dashur të punoj. Kështu e kam thënë fiks. Si shumë çdo njeri apo e ke shumë të theksuar këtë pretesën tënde për të punuar. Jo, me të thënë vërtetën nuk është se kam qejf në nështrohem shumë shumë punë, por më duhet të punoj si çdo njeri. Po si jeton ti? Po punoj. Pra. Jeton. Punon? Po patjetër. Punon nga halli. Si gjithë jetë. A ke punuar gjatë a ke punuar gjithmonë apo ke patur momente që ke thënë unë s'më intereson fare, do nxjerr një kemp edhe dvegu dvej. Do zgjedh një çfarë? Një kemp. Është kur bën ca letra sikur ke një sëmundje dhe nuk punon dot ose diçka ke një pas. Jo, nuk kam jetuar ndonjëherë me sociale. Por thjesht domethën ka pas raste që e kam lënë punën dhe kam thënë okay, më mjafton, nuk dua më dhe nuk kam shkuar, kam bër pauza të gjata dhe pastaj jam rikthyer. Çka ke bër këto kohë që nuk ke punuar çeti? Me çfarë je angazhuar gjatë ditës? Përveç tekstit, përveç muzikë, me shoqëri, lart të poshtë. Gjëra domethënë normale. Chillin, living life. Këtu kam përshtypjen që i ka humbur ca pikë vete sepse Alba mendoi që do një mashkull shumë po, shumë karrierist që të ndërtojnë gjëra bashkë, që të siguroj dhe anën financiare që e ka thënë shpesh herë, kështu që pëlqen sinqeriteti yt, më kjo është një gjë që ti futesh në fillim dhe thua i hap kartat në tavolinë. Po, edhe Roelën, pse nuk është takim cilën e them fillim që të pëlqente edhe Roelën do një mashkull që të paktën të jetë në nivelin e saj. Kështu që kjo ti dalësh e thua se un bëj pauza të herpashershme dhe rri dhe shkruaj dhe dal me shoqërinë për një burrë që është mbi 30 vjeç, s'mduket shumë normale. Unë mendoj që njerëzit është që të bëjnë atë sikur ndihen të lirë në jetën e tyre. Normal që puna është diçka që duhet ta ketë çdo kush, sepse nga puna jemi të varur që jetojmë dhe ndërtojmë bazat tona tjetër, por nëse ti nuk e kit nevojshme me shkum punë, mos shkon punë, nëse të pëlqen puna. Po se ti ke një pusht në aftë tuaj, ja, se erdhi direkt. Ja, se duhet ta tregoj edhe pikën e fundit sinqeritetit, se di pse më tërheq, sidomos kur i mashkull ka të paktën minimalisht një biznesin e vet. Edhe po të punoj diku tjetër, po të ketë një biznes të vetin. Pa marr parasysh madhësia e biznesit, nuk e di pse më tërheq ajo gjë. Përveç rrogës, pra, në punën që është i punësuar, ke të një biznes të tij. Pa marr parasysh mikro, i vogël, i mesëm apo i madh, thjesht ta ke biznes fizik apo faqen Instagram është shumë e rëndësishme kjo. Biznes. Sa ajo në online është biznes. Biznes tjetër. Okej. Okay. Çeti, a do ishte ideale për ty sikur në një të ardhme që ti e zë me Albën ose me këdo tjetër të krijojë një marrëdhënie dhe ajo të kishte mundësinë të përballonte jetën për të dy ju, atë ti do hiqe dorë nga puna? Jo, nuk e imagjinoj ose nuk e planifikoj jetën time që të ardhurat në shtëpinë time të vinë nga shoqja ime. Jo që kam diçka kundër që të punoj një femër në kohët e sotme, por domethënë ambicia ime nuk ma lejon atë që unë domethënë të rritë shtëpia dhe të ardhurat të vinë nga bashkëshortja ime apo nga shoqja ime, por nuk them ndonjëherë. Çdo femër mund të punojë, mund ta bëj jetën e vet me punë, cilë të ardhurat në shtëpi janë të ditë përbashkët. Por unë do me thënë jetën ti me të ardhurat e mija ose jetën ti me kam financuar gjithmonë vetë. Okay. Dhe shpresoj dhe uroj që do ta financoj gjithmonë vetë. Okej, okay, mirë, dhe një gjithë fundit për para se të kalojnë të këpesa tjetër e takimit, vjet re që qete në takime Albën ishte skeptik në vazhdimësi, pra po priste, po merë të kohën e ti, gjë pak e çuditshme se me djemë të rinjë që i bashkojnë programit, të gjithë hidhe në sulë me vajzin që mund të kenë pëlqyër duke e parë në televizor. Okej, okay, qeti nuk e bëri këtë gjë. Pse qeti se bërë? Po unë
Alba tash është në një histori pak me Vedatin që mua nuk më pëlqen dhe aq shumë, të them drejtën dhe të jemi sinqert, është dhe pak e tërhequr mbrapsht dhe unë thjesht do më them po jap Albës një, po i tregoj që këtu është një djalë që po interesohet për ti, po të pëlqen. Mm-hmm. Tani se si do afrohet Alba, afër meja dhe do të vendos vetëm Alba dhe askush tjetër. Unë thjesht po i tregoj që unë kam ardhur këtu se po më pëlqen njëri, po ta shpreh pëlqimin tim. Në qoftë se ti do të pëlqej, atëherë na lër që të ndërtojmë diçka. Por unë dhe nuk dua dhe më thënë që ta te i kaloj diçka, po t'ja shtoj dozën më shumë, se ndoshta edhe mund dëmtohet nga kjo gjë, ndoshta mund t'i duket pak si shumë. A është kjo një lloj para përgatitje nga ana jote, sepse siç ka treguar historiku i këtij programi, shumë mund të jenë përdorur edhe si mekanizma për të arritur te dikush tjetër apo për të bërë xheloz dikë tjetër, duke qenë se Alba vazhdon të jetë në një raport që s'e ka mbyllur akoma përfundimisht me Vedatin, mendon se ti mund të jesh i radhës, pra i përdorur i radhës? Ka mendime që më shqetësojnë nganjëherë, domethënë, i kam shumë mendime. Ti dua të them diçka, duke u marr vazhdimisht me shqetësime, atëherë i kushton shumë kohë shqetësimeve dhe nuk do i kushtosh kohë raportin ndërmjet ne të dysh. Edhe kuptoj që pastaj automatikisht ndoshta do ftofem largohem, pastaj ndoshta do dal me ndonjë gjë tjetër. Si kushton ti vëmendje takime vetmia? Edhe e dyta, ndodh shumë shpeshherë, e vërtetë është ajo që thot Megi, që nga një djalë, nga takimi me një djalë, nga raporti që ndërtojmë me një djalë, fillon zbehet ai raport dhe shkojmë të ndërtojmë raport me dikë tjetër, po nga shqetësimet që i ka djali tjetër, çfarë ndodh? Un ftofem dhe ndoshta çuditërisht ndodh në një gjën të ardhme që të kthem pikërisht te djali paraprap, po kjo nuk do të thotë që un do të përdor ty për ata synime për t'i shkuar dikujt tjetër. Thjesht lej shqetësimet anash edhe japim përpara, këtë dua të them. Alba, po për ty kjo tërheqje, po them e Çetit, pra kjo setback që bën Çeti që të mos futet i shumë i përfshirë në marrëdhënie me ty që në takim të parë, e bën atë pak më autoritar në sytë tu? Pra, po patjetër që po. Jo, të tjerë që thon kjo është Alba dhe lëngëzon. Jo, patjetër që po, se mua nuk më pëlqejnë ata gjëra që prin fillim bëjnë Alba, shpirti, zemra, ajo është një flamur kështu i kuq i madh direkte për mua, thjesht ju largohem atyre gjërave. Po kur mban pak autoritet edhe kur tregohet modest, sportiv, deri diku edhe pak i ftoft mund të llogaritet, ajo gjë më bën që të kem kuriozitet edhe ta njoh pak më bashkë. Okej, u duk mua më duk shumë në siklet një herë, por nuk është për takimin e parë ti duke bërë yoga, ti ku po e njeti atë djalë në theosi. Mirë, ja, moralistja po bën prap moralin e jetës time. Ai duk në siklet me ty, ai u duk në siklet. Ai u duk në siklet. Do merrem siç e marti me mua. Do merrem.